Nimi TV vjen me platformën më moderne në treg. Opsioni Live Rewind ju mundson kthimin brapa live në kanal gjatë transmetimit të drejtë për drejtë. Smart Catch Up ju mundson të zgjidhni emisionet në çdo kohë që dëshironi. Video on demand përfshirë TV shows dhe movies ju mund të zgjidhni nga filma apo seriale të ndryshme, si dhe sezonin, të cilin dëshironi ta ndiqni në dispozicionin tuaj në çdo kohë. Nëse nuk keni pasur rastin të shihni lajmet apo një emision, atëherë me opsionin Catch Up ju mund të ktheheni deri në 8 ditë mbrapa. Është mjaft e thjeshtë. Vetëm zgjidhni kanalin, datën dhe orën. Në settings ju mund të krijoni profile unike. Çdo pjesëtar i familjes mund ta ketë profilin e vet me programet dhe serialet e preferuara. Për më shumë informacione, vizitoni faqen nimitv.com.